Lediana prenga ditën e sotme ka prekur zemrat e të gjithë shqiptarëve, por në veçanti të gjithë nënave, me statusin e saj për përkrahjen që jep prindërve të Mateos dhe dënimin maksimal që kërkon nga drejtësia shqiptare. U zgjova në mëngjes, isha tepër i lumtur që të nisesha për shkollë. Mami më bëri gati, u vesha bukur, do të takoja shokët, shoqet e mia. Rrugës më ndryshuan planet, dikush më doli prit para, më gënjeu, e njihja, ishte i lagjes, nuk më shkoj në mend që ish njëri i lig. Rezultoi ndryshe, gabova, mua më falet, isha i vogël, nuk i kuptoj të gjitha gjërat e mira, por ati, a i falet? Dje, a i më ktheu në angjëll, më dërgoj lart në qell, u bashkova dhe me angjëj të tjerë. Angjëlli më i bukur jam unë, me emrin Mateo. Ka qënë kjo postimi që Lediana Prenga ka publikuar me zemër të thyer, duke ardhur dhe njerë në ndim familjes së Mateos dhe duke dënuar ashpër veprimin e personit të cilit e bëri këtë vepër makabër.